Edukimi për një qytet të pastër e ekologjik nis nga më të vegjlit. Për këtë arsye, Bashkia e Tiranës ka vendosur që javën europiane pa makina ta nis me fëmijët. Pedalimi duke nisur nga Breza e Rinj për kryebashkiakun Veliaj duhet promovuar çdo ditë. Sot kemi një aktivitet ekskluziv për fëmijët, që të sigurohemi që edhe më të vegjlit që ndoshta janë rritur në një gjeneratë të betonit edhe nuk kanë mësuar biçikletat, kanë mundësi që të kenë për pak minuta qytetin totalisht në dispozicion. Është një mënyrë se si ne duam ta kthejmë në traditë dhe ndoshta një herë në muaj ose 4-5 javë ne të kemi një ditë totalisht pa makina. Një qytet ku secili shkon nga kafe në kafe me makinë nuk është qyteti i ëndrave tona, ky është qyteti i ëndrave tona. Përfaqësuesi Ekovoli Senaid Mato, por dhe fëmijët duken tepër entuziast për frymën e re të pedalimit që ka nisur të prek Tiranën. Të rikthejmë lojën më të bukur të fëmijërisë, fëmijëve të sotshëm, është detyrë e çdo qytetari. Kemi përgjegjësinë që të rikthejmë atyre sigurinë në rrugë, kemi përgjegjësinë të kthejmë kulturën dhe edukatën e biçikletës me të cilën ne jemi rritur. Unë kam emrin e tan. Diti japësh biçikletës? Po. Kush të ka mësuar? Babi. Të pëlqen më shumë të ecësh me biçikletë apo me makinë? Me biçikletë. Pse? Më vëllqen që doj Lorenzo. Sa vjetë që ti? 6. Ta një po e mëson bicikletë? Po. Si ndjesh? Mirë. Po pse nuk ecën në rrugë? Po është diellë dhe bëj me djers. Do ta përdorësh bicikletën çdo ditë apo vetëm ndonjëherë? Çdo ditë. Dhjetra prindër e fëmijë pedaluan nga Pallati i Kongreseve deri në qendër të Tiranës për të sjellë shëmbullin e tyre, por dhe për t'u bashkuar javës pa makina. E gjithë kjo javë do të jetë mbushur me aktivitete të cilat do të arrin kulmin në 22 shtator, ku e gjithë unaza e vogël e Tiranës do të jetë bllokuar për makinat, duke qenë kështu në shërbim të gjithë atyre që vendosin të lehtësojnë lëvizjen, por dhe mjedisin duke përdorur bicikletat.